Faleminderit shumë e nderuara nën kryetare kuvendit, përfaqësues të kabinetit qeveritar, të nderuar koleg deputet, të dashur qytetar. Në bazë të nenit 65 të Kushtetutës së Republikës së Kosovës dhe nenit 58.2 të rregullores së kuvendit të Republikës së Kosovës, grupi parlamentar i Lidhjes Demokratike të Kosovës, i mbështetur edhe nga grupet të tjera opozitare, ka kërku seancë të jashtëzakonshme për debatuar për numrin e madh të kontratave njëburimore të nënshkruara gjatë mandatit të qeverisë së Kurtit II. Sipas Komisionit Rregullativ të Prokurimit Publik, gjatë këtij mandati qeverisës janë nënshkruar mbi 1800 kontrata njëburimore në vlerë prej mbi 240 milion euro. Të nderuar qytetarë, rreth 1/3 e buxhetit të shtetit, taksave dhe tatimeve që ju paguani në vendin ton shpenzohen përmes prokurimit publik. Shpenzime këto që në vazhdimsi janë rritje. Ligji i prokurimit publik, ky që është në fuqi me gjithë temetat që ka, bazohet në parimet e ekonomisë së tregut, efikasitetit, trajtimit të barabartë, jo diskriminimit. Qëllimi i tij është që të siguroj mënyrë me efikase, me transparente dhe me të drejtë të shfrytëzimit të fondeve publike nga ana e institucioneve kontraktuese. Buxheti i shtetit dëmtohet me kontrata njëburimore sepse nuk merret vlerë për para. Projekti kushton më shumë dhe cualiteti ka mundësi të mos jetë më i miri. Për më tepër, kjo është ndërhyrje e shtetit në ekonominë e tregut dhe ndikon në deformimin e konkurrencës së drejtë. E mbi të gjitha, këto kontrata janë burim i korrupsionit. Po e potencoj, këto kontrata janë burim i korrupsionit. Për hir të publikut, që na përcjell duhet të rregoj se në çfarë janë kontratat një burimore ose me negocim të drejtë për drejtë. Ato janë raste kur autoritetet kontraktuese ose organizatat buxhetore e thirrin një operator ekonomik dhe ulen e negociojnë për kushtet për kryerjen e një pune apo ofrimit të mallrave dhe shërbimeve për autoritetin kontraktues. Do me thënë, për kundër faktit se në treg ka kompani të shumta që operojnë në sektor, organizata kontraktuese zgjedh të punojnë me njërin prej tyre pa shpallur të nderë, pa ju dhënë shans të tjerëve që të ofertojnë. Pyetja është pse, sepse ndoshta është me i miri, po mandej pasojnë pyetja ku e din ministri, kryeshefi ekzekutiv se një kompani është me e mira. Ndoshta është me i liri mund të thonë, por prap pyetja pasojnë ku e din ministri ose kryeshefi ekzekutiv që një kompani është me e lira. Dhe ne kështu mund të bëjmë plot pyetje, por të gjithë vim në një konkluzion, se autoriteti kontraktus zgjedh të punoj drejt për drejt me një operator ekonomik dhe diskriminon të tjerat në treg, sepse një atë, është evidente se një sepse efton, sepse nuk ka shpallje publike, efton sepse i beson, sepse përfiton diçka nga ai, për ndryshe cila është arsyeja që pa konkurrencë të hapur, të zgjedh një në mesin e të shumtëve. Kontratat me negocim të drejt për drejt, edhe pse të lejuara në ligjin e prokurimit publik në kushte shumë specifike të përcaktuara në ligj, gjatë këti mandati po dalin që t'janë metod e abuzimit me paranë publike dhe dëmtim i rend i konkurencës së drejt në treg. Ato mund të lidhen vetëm në rastet e veçanta, në kushte specifike, për shembull kur ekziston vetëm një operator që ofron një produkt ose shërbim dhe autoriteti kontraktues duhet ta blejë atë produkt apo atë shërbim, por jo asesi në rastet kur në treg janë me dhjetra ose qindra operator dhe organizata buxhetore zgjedh në mesin e të shumtëve të blejë prej njerit pa shpallje të publikimit për kontratë. Raporti për vendin i Komisionit Evropian, ky i fundit, i publikuar, na jep statistika alarmante dhe ai thot që tregu i prokurimeve publike në Kosovë në vitin 2022 është 6.5% e GDP-së. Si pas këti raportin në vitin 2022 janë nënshkru gjithsej 10.290 kontrata në vlerë prej 559 milionve. Një pjesë konsiderushme, 20.8%, thuhet që janë dhënë përmes procedurave të negociume pa publikim të kontratës. Rreth 78 milion euro. Këtë thot raporti i Komisionit Evropian për vendin në faqen 71 dhe 72. Duke pa me shqetësim këto dhëna,
dhe duke u bazu në nenin 10 të ligjit për qasjen dokumentet publike, unë personalisht në amën të grupë. Regjia, ja mund sani ta përfundoj fjallën? Kam kërku të dhana nga Komisioni Regulativ i Prokurimit Publik, i cili me 29 janari, i cili me datën 5 mars, na ka dërgu listën dhe dhanat janë shokuse. Prap, po e potencoj 1.803 kontrata 240 milion euro. Dhe kjo listë nuk është e plot, sepse për shembull këtu nuk figuron fare tenderi për rezervat shtetërore i Mintit në vlerë prej 10 milion euro. Pra janë 240 milion kontrata të negociume pa publikim të njoftimit për kontratë. Negocimi me Nipal dhe shpërblimi të njëjtit me një kontratë është abuzim me paran publike dhe ngre dyshime për përfitime të paligjshme. Në mesin e abuzuesve duhet të potencoj se prin Keku, korporata energjetike e Kosovës e cila prej 240 milionve ka 102 milion kontrata të negociume, janë gjithsej 112 kontrata. Dhe po e dim, e kemi analizu që ka ble 60 milion pjesë nga General Electric, si mirë po qka me 43 milion tjera. Më lejonit ju them që Keku ka negociu 13 kontrata me të njëjtën kompani. 13 kontrata në vlerë prej 5.6 milion euro me një kompani. Me një kompani tjetër i ka 7 kontrata, me një tjetër i ka 6 kontrata të negociume, me 2 kompani ka nga 4 kontrata. Janë 43 milion euro të dhëna me kontrata të negociume. E kem Telekomin e Kosovës me 28 kontrata dhe 21 milion, kem mandej shërbimin klinik spitalor të Kosovës me 52 kontrata, 3.5 milion, Ministrinë e Arsimit me 41 kontrata, 10.2 milion, Ministrinë e Drejtësisë me 13 kontrata dhe 4 milion euro, mandej është Ministria e Infrastrukturës me 56 kontrata, i ka 10 milion vetëm në vitin 2021, Ministria e Kulturës me 56 kontrata, 4.7 milion. Na e dim që ju s'keni punu asgjë, s'keni arritur në fakt që të përmbushni asnjë prej premtimeve. Por janë edhe 881 milion euro që kjo qeveri, taksa dhe të tatimet e qytetarve i ka dhënë me vendimet të qeveris, me vendimet e Ministrisë së Financave. Dhe këto janë skema të abuzimit publik, këto janë skema të korrupsionit publik me cilat ju keni tentu që të bleni paqe dhe të mirëmbani votën. Andaj, sot këto janë faktet. Unë kam paraqitur një rezolut të cilin ju e keni përpara, në emër të grupit parlamentar të LDK-s. Kjo rezolut nga debati dhe fjalimet e deputetve mund të plotësohet edhe me pika të tjera. Ju faleminderit.